Greva e urisë është një opcion në strategjin tuaj, zotë Bagi, dhe kur? Nuk kemi përjashtuar, apo prisni që të përfundojnë dhe festat e fundvitit? Nuk kemi përjashtuar asnjë opcion nga aksioni ynë opozitar. Unë e gjej dhe e shfrytëzoj mundësin për të bërë thirrje edhe njëherë mazhorancës të reflektoj, pra nuk do ta shuajmë dot zërin e opozitës as me dhunën e punojësve të gardës, as me sajesat për përjashtuar javë pas jave deputetët e opozitës, e kanë përjashtuar 4, janë 44 tjerë në kuvënd dhe në seancë plenare, pra nuk shuhet zëri opozitës në këtë mënyrë, çdo mazhorancë e përgjeshme që vendos të parin interesin e qytetarëve dhe interesin e Shqipërisë, më së pari do duhet të pyes kush është shqetësimi opozitës, si mund zgjidhet ky shqetësimi opozitës, do duhet të ofroj zgjidhje për shqetësimin e opozitës, dhe jo ta shtyje opozitën drejt vendimeve ekstreme, cilët unë nuk i përjashtoj, dhe ku them unë, flas për vendimarrjen që ka marrë grupi parlamentar i partisë demokratike. Nuk kemi caktuar periudhë kohore, kemi shprehur vetëm vendosmërinë secili prej nesh që do të jemi të gatshëm dhe jemi të gatshëm, ndërmarrim çdo akt sakrifice ne deputetët e opozitës për të rivendosur të drejtat tona kushtetuese në kuvend. Jo si një privilegj ndaj deputetëve të opozitës, ne nuk përkojmë privilegje për vete. Ne përkërkojmë të drejtat e deputetëve të opozitës për të shërbyer interesin publik. Reforma zgjedhore është në interes të qytetarëve të Republikës Shqipërisë. Kemi 3 muaj që kemi zgjatur afatin komisionit me përbërjen aktuale. Keni dëgjuar ju të mblidhet ky komision dhe të ketë ndonjë produkt?